Në rrugën kryesore hyrëse për në qytetin e Shkodrës, punimet që normalisht mund të kryen gjatë natës, kur dhe nuk ka automjete, bën gjatë ditës paralel me qërkullimin automjeteve. Janë punimet që kanë të bëjnë me riparimet e rrugës, kryesisht pastrimin e vatrave, ku është dëmtuar asfalti dhe riveshjen me asfalt të ri. Që kjo ndërhyrje është e nevojshme, kjo nuk ka nevojë të sqarohet pasi kuptohet nga të gjithë, por problemi shtrohet se kur janë të gjitha kushtet që të ndërhyjet gjatë natës, pasi nuk ka trafik të qërkullimit të automjeteve dhe punohet me lehtë, harrohet kjo alternativë dhe ndërhyjet gjatë ditës, pa marr fare në konsiderat lëvizja e automjeteve dhe fakti që kjo është një rrugë kryesore. Na duket e tepërt që këtë t'ia kujtojmë bashkisë së Shkodrës, pasi ka gjë, ajo është në gjendje ta kuptoj, pa pasur nevojë për t'ia kujtuar të tjerët, por fakti që ajo lejon të punohet gjatë ditës me trafik të rënduar për të riparuar rrugët kryesore kur është mundësia të punohet gjatë natës dhe të mos krijohen probleme në trafik, atëherë ajo tregon se nuk e ka vrarë mendjen në këtë drejtim.